Si rezultat i kontrolleve që po kryhen në vijim të operacionit Summer për kapjen e shtetasve të shpallur në kërkim, të cilët nuk u gjente në banesat e tyre gjatë operacionit, shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Durrës në bashkëpunim me sektorin e narkotikve bazuar në inteligjencën policore kanë lokalizuar dhe arrestuar një prej shtetasve të shpallur në kërkim në kuadër të këtij operacioni, konkretisht shtetasin me inicialet OM, 20 vjeç, panues në Durrës për veprën penale prodhim dhe shitje e narkotikve. Operacioni vijon për kapjen e shtetasve të tjerë të shpallur në kërkim në kuadër të këtij operacioni. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.